Abel. Kështu ka vendosur ta titulloj ekspozitën e tij më të fundit piktori i njohur dhe profesori i Akademisë së Arteve Gazment Leka. Përmes 22 pikturave ai sjell në një farë mënyre tragjedinë dhe masakrat e ndodhura gjatë luftës në Kosovën. Përmes pikturave të dimensioneve të mëdha, të cilat duket sikur na zhysin brenda kësaj atmosfere, ndonjëherë edhe makabre, sillet agresori Abeli, vrasësi i parë në një lloj dimensioni të luftrave koherente në Ballkan dhe të luftrave të cilat janë në kujtesën e shumë personave, sidomos shqiptarëve. Kësaj ekspozite, piktori Gazment Leka duket se na risjell edhe një herë këto masakra që ti shohim përmes pikturave të tij, si të gjalla. A keni titulluar ekspozitën tuaj më të fundit Abel? Pse një titull kaq biblik? Ajo që do t'i tingëlloj më shumë në kokë njerëzve, do jetë titulli. Zakonisht do titulli të kur ti pagzon për një aktivitet tëndin, titulli mban një ngarkesë shumë fuqishme. Kuptoj dhe munduaj që ose gjithmonë në gjithë ekspozitat e mia, do ka qenë shumë i kujdesshëm për të gjetur titullin pas forcuar nga ardhur gjatë rrugës. Nuk e kishte titullin Abel fillimisht. Përpara kishte një sentencë, një frazë të gjatë, sepse ashtu isha i ushqyer gjatë të pikturimit të kësaj gjendje shumë të vështirë. Thoja, do t'ja dhe titullin, o atë, mos i falë këta se këta di shumë mirë çfarë bëjnë. Do unë, po mendja të kundër të rase që thoshte Krishti, o atë, falë këta se këta din çfarë bëjnë. Në këta nuk din çfarë bëjnë. Do unë që e bëjnë një gjë, po nuk din, në këta rase ishte e kundër të fare. Kjo më shërbeu, unë e dija që këtë titull nuk do ishte edhe dhe nga dalë, pasaj filloj që të më filtronin. Doja me bëj një gjë më të përgjithshme. Kjo vërtet është lufta e që kanë bërë sërbë dhe masakra e të mëshme që ata bënë në Kosovë, por në përgjithësi kjo është prodhimi i luftës. Lufta, këtë prodhim nxjerr. E këtëm, kur kalon lufta në një vend, ajo pikërisht lë nga mrapa viktima, dhe ajo që është me keqja lë viktima nga popullatet civile, njerëzit të cilët janë pafajshëm, atë ku futen gra, ku futen fëmijët, ku futen pleqt, e këtëm, qoftë edhe të rinjt, e këtëm të cilët janë të masakruar. Dhe Abeli pikërisht mban këtë lloj ngarkese, vërtet ka një lloj, si më thënë, një lloj parfumi të një emri arketipar, se vjen nga testamenti vjetër, është që në fillimet që në letrat e para të Biblës, e kupton ku vllai vret vllain, domthonë Kain i vret Abelin. Mua më intereson dhe pikërisht ai momenti ku toka për herë të parë njohu gjakun, që për herë të parë njohu krimin. Dhe jo krimin larg e larg, po krimin që e ke brenda familjes tënde. Kështu që me këtë Abel unë do t'i japja edhe një lloj, si më thën, një lloj mbështjellje për të gjithë konfliktet që ndodhin deri që nga zemra e njerëzit, ku çdo njeri e ka Kain dhe Abel në zemrën e tij, edhe i refleksi që ndodh në shoqëri, ku Kain dhe Abel mund të jesh pafund. Sa e vështirë është bësh piktura të tilla me trupa të vdekur, me gjak, e kuqja, e zeza, kontraste të forta, do të thënë nga cili vend i psikikës ose i qenies tuaj frymëzoheni, edhe për të përballuar këto imazhe kaq të forta. Kjo pyetje që bën është le të themi çik për te pikturës, sepse ti mund të shqetësohesh, mund të vuash, mund të tensionohesh edhe kur bën, edhe qoftë në natyrë qetë, qoftë kur bën një pejzazh, sepse ti këtë bësh pastaj me gramatikën, që ti do ta manifestosh mirë. Sigurisht që kjo temë, domethënë që unë kam trajtuar, është një temë jashtëzakonisht e vështirë. Nuk është kollaj, unë them, le të themi që këto muaj që unë bëra këtë pikturë ka mbajtur shumë, se njeriu kur çohet në mëngjes, kur shef një kopë me diell, ku ato do bashkëshorti apo shtëpia fillon dhe ujit edhe ato lulet hedh pak ujë luleve, shef kush ka qenë lulja e re që ka qenë në shtëpi apo që ulet rrotull të rrezët, domun fillon një jetë, unë ndërkohë që fillon një jetë, unë shkoja ke këta që e kishin mbyllur jetën, edhe që e kishin mbyllur në mënyrë të mëshme. Dhe kur unë sigurisht e kisha shumë të rëndë, faktu me reja që të pikturoja njërë nga këto figura, e kisha shumë të rëndë, pashketohem me këtë, dhe ajo që e cila më trondiste më shumë, që është, si me thënë, gjitja e numrave në trupët e këtyre, unë të gjithve këtyre i vje nga i emër. Nuk i thrisja me numra, këta kur i pikturoja, unë i vje emrin tim, i pakëzoja me i emër, si njëri të dashu që ishte larguar në kjo botë. Ishte e vështirë, shumë e vështirë,
jashtë zakonisht sepse mu kujtoj gjithë historia, jo vetëm historia që ndodhi para 20 vjetësh në Kosovë, kujtoj gjithë historia që kam mësuar kosovarët edhe shqiptarët, do që kanë, le të themi, një histori të përgjakshme, do një popull i cili dikur nuk ka cënuar një popull tjetër, një fqinj nuk e ka cënuar, pamërsisht që ka shkuar, për shkak ka luftuar në flamurit e tjerëve, se ka qenë në hyjmin e perandorive, por vetë si popull nuk është se kanë ngritur kur armët, e kupton? Dhe që të sulmohesh vazhdimisht nga këta komshi të këqij nuk është normale. Domthonë dhe shpirti jon në mënyrë të pakuptueshme është bërë cop. Dhe mua më kujtohesh njëra pas tjetrës. Kam parë shumë fotografi, kam parë shumë intervista, kam jo vetëm për këtë, por edhe nga historia shqiptare, sepse unë doja që të karikoja veten time. Doja që të isha, si më thonë, të kisha një alibi të fuqishëm për këtë që po bëja. Teksa i shikon pamje të tilla, të kujtohen edhe shumë pamje aktuale, përveç luftës Kosovës, po edhe konfliktet edhe lufta në Ukrainë, apo në rripin e gazës janë tërsisht aktuale, edhe sidomos në epokën e rrjeteve sociale dhe televizionit. A duket sikur Gazmend Leka në veçanti, por edhe piktorët ose artistët e mëdhej në përgjithësi janë deri diku një lloj profeti të parashikimeve të tilla të zymta, por edhe i tregojnë shoqërisë njerëzore një lloj pasqyre. Shiko, ka një lloj kurioziteti që ti kur ndëton një ekspozit dhe fill mas e saj ndodhë njarja, duke si kur unë e kam projektuar dhe njarja ndodhë më vonë. Lutën, si kur unë për kisha bërë projektin dhe realizimi projektit ndodhë në realitet. E që të morën ka të njarë, unë nuk jam profet, nuk kërse unë jam profeti që ma gjenoj. E them, atmosfera është komplet e ngarkuar me këtë lloj Kaini dhe Abeli. Ti mi afton të fusësh dorën, të nëzjerë një gjë. Aty brënda e ti. I gati-gati e profet, sepse është një gjë e cila është në aktivitet të vazhdushëm. Nuk është se ti po e parashikon atë gjë. Ti po ecën paralel me atë, se atmosfera është ngarkuar. Nobelisti Peter Handke ka mbajtur një shëndrim, le të themi, disi mohues në raport me masakrën e Srebrenicës dhe për këtë ka pasur dhe kritikat të shumta. Nga ana tjetër, shohim Gazmend Lekën me një, le të themi, një pohim të masakrave në Kosovë. Në këtë raport, cila duhet të jetë roli edhe i piktorit ose artistit intelektualit në përgjithësi për ngjarje të tilla kaq të rënda, jo vetëm për një konflikt ballkanik ose një konflikt midis dy shteteve, por edhe një konflikt midis natyrës ose njerëzve konkret. Unë nuk e di konkretisht çka ka thënë ky ustaj, se do të më ditë që ta komentosh personin, por nga që e thoni juve, unë po marr atë pjesën si përfaqësime, domthonjë që ky nuk e ka njoftur atë gjë. Po ti kështu ka bërë një gabim shumë të madh dhe për shpirtin e vet. A na takon edhe që ta bëj këtë? Po. Unë le themi e kam huajtur, po e kam huajtur mrapa xhamit televizorit, e kupton, sikur shikoja atë gjë. Nuk është unë po e psoja, se s'kishte ndonjë armik që merrte ke dera e shtëpisë time, se nga një njerëzit se ajo e Brechtit që shikon dhe kur i vinde po e afroj ke dera armiku, e kupton, dhe atëre e agresivizohi, atëre e zgjohi, si me thëmë. Unë dojë të bëjt diçka në memorit të këtyre. Edhe unë mendoj që edhe shkrimtari, edhe artisti, edhe piktori, edhe muzikanti, të gjithë e kam për detyrë domthonë që këtë ngjarje ta pasqyrojnë. Unë shikoj që piktorët kosovarë nuk e trajtonin këtë ngjarje. Edhe kur shkojnë në Kosovë, shikoj që trajtonin tjetër lloj teme. Edhe gjithmonë ja bëja pyetje vetes, po pse ndodh kjo? Sigurisht që jepja dhe përgjigjen me njerë, në thonjë sa nuk kam faj, sepse ti kur ndodhe shumë afrë një që e njare, ti e në miopi, e ke shumë afrë, ti nuk e shef njare në tamon, ti akoma e ke plagët, e ke në tru, ty të duhet një loj qëtësie, të duhet një loj kufiri tampon, e kuton që ty të shkëpusi pak, dhe që ty të filloj të regenerohet ajo pjesa kreative që ti ke brënda, se ti akoma e imbush me ureti, ti e imbush me frikërat, ti e imbush ke umur njerëzë të ka njëkur shumë nga shpje jote. Êshtë pa e gjë që e kam thënë që ka ndodhë në luftën e dytë botërore, me të baru në luftën e dytë botërore, njerëzë të takojsh në rruka se njëti njëri tjetërin, i dhe shin qafë, e puthin njëri tjetërin, edhe po të kishtë armik, të përdit shumë, i prapë, shkonte, e puthe, jam bërë filma, jam bërë flisin për dashurinë, flisin për plazhet, flisin për pushimet, flisin për gjëra shumë të lehta të natyrës njerëzore. Përveç rusëve, të cilët e ngritën apoteoz me filma për treguar, domthonë, trimërinë e popullit rus dhe të popullit rus dhe erojve të tyre. Por në përgjithësi, domthonë, kjo pjesë këtej tani kam filluar, domthonë, kohë, jo tani, ka vite, domthonë, që kam filluar për ta treguar, ka dhe lista e shindë
Hitlerit, po ka dhe ata falsifikatorët, ka dhe filma ku e tërgojnë, të si unë nuk isha vdot. Unë, persë që kam bërë të nuk isha vdot. Ishtë kam parë njëra, nuk isha vdot ma. Do më thënë, do i pak kohë të bëhet kjo, edhe unë thash po. Ne mërë të tyrë do të bëj unë. Ata s'kam pëse e bëjnë, është koha, është nuk mund të bëjt të ashti. Po e bëj unë, unë shqiptarja, unë si ata jam. Dhe do e të bëjnë në memorje të këtyre që janë, po thuaj se po harrohen. Ti edhe po të shofsh në diskutime, kjo është një, kjo, si shte për të personajsh, e këtonë, të e një, të si, po thuaj se ka filluar të harrohen. Do thuaj që po pëse më nësë, mundi mbajmë të ashtë në memorje, ka dakord jam, nuk mundi mbajmë dot në memorje. Po që mund tjetë për shumë një pavion të ku në Kosovë i përhershëm me memorjen, po tjetë që mund tjetë, po që mund tjetë kjo të cikli, po tjetë që mund tjetë. Po mirë, e brejtë, që kam bërë, mas të luftës që kanë bërë, mas gjithë të merve që kam parë, a kam pavionet të tëra përkujtimore, se njëri ju duhet të ta përkujtoj. Ti nuk është të thënë që ti shkosh për ditë të rish atje. Po ka ditë të caktuar që ti mund të shkosh, ashtu siç nderohet flamuri, ashtu siç nderohet heroi, ashtu siç nderohen datat historike, ashtu mund nderohet edhe memoria, se ti pa memorë s'ke u shkon. Po ti kur shef që njerëzit flasin sot si para qende, se si ka humur njëri nga familja e tij. E kupton? Kur njerëzit thon po jo, po tash ka kohë që ne duhet bëjmë paqe, dakor, paqe do bësh. Paqe bëhet ku ti thon fal, zotri, kam rënë gabim shumë madh. E ti po të kam falur. Kjo bëhet paqe. Po jo të ngresh ti hançarin tërkohës mua. E ti do të bësh paqe? Do më unë me të butë dhe ti me hançar, po s'ka kuptim kjo, ç'do thotë kjo? Po kjo duket edhe një bjerrje e le të themi e burrnisë së njeriu. Do më njeriu nuk është më njeri në atë rast. Po jo, po njeriu sot është intelektual etj. Ja, këta ndohra, to se të dhe fare. Njeri ju akome jeton me instiktet veta. Nuk i kam njaftuar asë shkolla, asë raporte që ka pasur deri më sot. Kur vjen një moment, një centimetër e ndanat nga e liga e madhe, ashtu si që ka ndodhë edhe e këtyre. Kërë që thjesht, unë ndjeve për detyrë, mund kem shkelur diçka nga parimet e mija, në themi, në thonjë se të këtë, por, në themi, të dhurë atë të mërshme, doja të pa e popullit tim. Në raport me aktualitetin duke lidhur dhe me atë që thot ju, ekziston kjo një lloj thirrje për një lloj amnistie të këtyre vrasve ose këtyre kriminalëve, le të themi, që kanë kryer, sidomos në Kosovë, janë me mijëra të vdekur dhe mbi 20.000 gra të përdhunuara. Dhe është një gjarje e cila nuk është se ka ndodhur 200 apo 300 vite më përpara, por rreth 20-23 vite më përpara dhe duket sikur kjo lloj amnistie ose kjo harresë është një lloj edhe zhbërje e gjithë atyre vuajtjeve ose gjithë luftës të cilët shqiptarët e Kosovës bën. Në disa nga pikturat tuaja janë vura re që trupat kanë filluar të zhyten ose të kenë një lloj harrese, një lloj përzierje me tokën, me të gjelbërtën ose me kafën. A është kjo edhe një lloj simbolike juaj, një lloj pasqyrimi e harresës ose e lënjes në harresë të këtyre viktimave dhe asaj ngjarje kaq makabre për popullin shqiptar? Shiko, këtu ka... Unë bëj pikturë, nuk bëj filozofi, nuk bëj histori, unë bëj thjesht pikturën. Pastaj, kur ti e qep këtë kostum, ja qep një ngjarje, pastaj ato rinë të dyja bashkë, si më thonë. Unë kam tre salla, në një sallë, për shembull, janë salla e mesit, është salla ku janë, domthonë, ka një sens monumental edhe vdekja, le të themi. Ku të sapo zbuluar janë vënë numrat dhe janë futur në përqese. Por unë e kam heqë tiparet. Po të shofësh, këto nuk kanë shumë tipare, nuk dallohet dot personazhi. Ti thua këto, po këtu është një njeri që është një moshë e madhe, është një çun i ri, etj. Domun nuk është personalizuar, do nuk dohet ta bëhet personalizuar, kupton? Por kjo është pjesa e freskët. Pastaj është një pjesë tjetër, kjo sallat tjetër, ku këto ka një lloj vajt identifikimi dhe në pra arkivole, një lloj morti që e bëjnë sipas traditave tona. Kjo pjesë që thua është kjo salla në të majt, ku janë ato që janë zbuluar, viktimat që janë zbuluar nga dheu. Edhe aty ka ndodhur një humbje të parave. Konstatimi jot më duket i bukur edhe nga pikpamja do vënësi. Domethënë ekstremit të mendimit, domethënë që ashtu siç po humbin këto, e kupton? Në dhe, domthonë që si më thënë dekompozohet trupi, ashtu po dekompozohet dhe memoria e jonë. Dhe më pëlqen ky paralizëm që më bërë, kupton? Më nxitë tash ti për të thënë. Jo, unë bëra thjesht për t'treguar domthonë në mënyrë natyrale, e kupton që ka dhe njerëz të cilët zbulojnë me kazëm dhe me lopata sepse nuk e dikush. Dikush mund të jetë në një derdhje lumi, dikush mund të jetë në një ferr, dikush mund të jesh në rrënorën e një shtëpisë, po ka dhe ata që janë që siç bën kriminal, që mbulon viktimën e vet.
kështu i kanë munduar ata. Mënyra se si ti më theti mua më pëlqen sepse dhe memoria e pas ka këtë. Domthonë ti po i futet thellë në dhe, to në memorien tënde, ato ashtu kanë. Të ngadal. Le të thonë njerëzit jo, ose ne më mund jo, nuk i marr mend. Jo, jeta është e vrullshme, njeriu mbijeton, njeriu do të jetojë, e kupton ka gëzime, ka idhërime, të cilët mund ta mbysin këtë gjë. Po kjo është gjë e madhe që i ka ndodhur popullit tot, edhe mund t'i ndodhi, po që i pa kujdes edhe mund t'i ndodhi. Kështu që është e vërtetë kjo që thua. A piktura pas nesh që simbolizon në farë mënyre Abelin i cili vret dhe qëngjin, ka një lloj shasje duket si të përbojshme, nuk mund t'ja vësh një vend i Serbit, Kosovës ose Ballkanit apo një popull i tjetër. Edhe duket sikur ndonjëherë shohim edhe veten te ky instinkt i vrasës, pra secili prej nesh mund të shndrohet në një formë. Edhe më pëlqen shumë elementi në cilin e keni përdorur që është pa fytyrë. Pra duket sikur mund të marr fytyrën e gjithë secilit. Është e vërtetë kjo që thua, është e vetmja pikturë e cila nuk ka të bëjë domethënë me ngjarje konkrete, e themi. Unë gjithë ekspozitën time nuk përdora shumë shenja të dukshme. Edhe kur përdora për shembull shenja që përdor Kaini, përdora një tank, përdora një automatik, nuk përdora shumë. Edhe tek këta popullsia shqiptarët e Kosovës, nuk është se bëra rroba me dekoracione që të identifikohet, që të bëhet folklorike. Jo, unë bëra një gjë që është e përditshme. Dhe themi. Këtë pikturë e shkëputa dhe prandaj e vura dhe si emblem të gjithë ekspozitës, e vura në qendër, domethënë se këtu është tamam ai momenti, ajo egërësia, se ti vërtet ke një qenjë atje, që qenjë mund të therësh edhe kollaj, me një thikë dhe mund t'ja presësh krykën, ky hidhet vërtik, ky ngre të hançarin e vet, a thua ti sku po godet në dem, që është shumë i fuqishëm. Ndërkohë këtu është një qenie e pafajshme, si do po pret do ngrihet edhe graviteti e ka humbur kur ky godet. Doja ta çoja pikërisht në atë hullin e parë, kur filloi krimi i parë, si hyri krimi i parë. Do thua se po mirë, ti s'ke një njerëz këtu, pse s'ke vënë një njerëz? Sepse në këtë mënyrë u transformuan dakor kështu me kohë. Domthon Krishti u quaj të qëngji i Zotit. E kupton? Ose Abraham i shkoi në vend që të vriste Isakun theri i qinj, Ibrahimi në vend të vriste Ismailin theri i qinj. Domthon neve e rikujtojmë këtë ngjarje kur bëjmë Pashkët edhe kur bëjmë Bajramin. Domthon ta sakrificën. Por njerëzit e kanë harruar sepse është për kjo gjë. Njerëzit sot e kanë harruar. Njerëzit e kur shkojnë në kishë, në meshë, kur marrin atë kungatën, a i thotë, po hatë trupin e mishin e Krishtit dhe qakun e Krishtit. Në ke një loj kanibalizmi, e kupton? Janë të ngatruar atë gjitha gjirat brënda. Unë dojnë menja pikrisht të shenja këti pale. Kjo është një skenë farë i zakonçme që një kasap, e cili ka të baktin e vetë dhe therë për të ngrënë neve, e kupton? Por unë e ngrita një pozicion tjetër, kjo nuk është më kasap, kjo është kriminel nga mënyra se si jam të rëgur në të. Pra ne dhe kjo është, nuk ka të bëj farë me historinë konkrete, po ka të bëj me qitë historinë që ndodhin. Te pikturat e Gazmend Lekës, shumicën e erëve shikojmë një të zezë shumë të fortë, një të zezë që është ndoshta ngjyra më dominante, më e fortë. Edhe duke qenë, mua personalisht gjithmonë më kujtoni Dostojevskin si një shkrimtar, duke futur në ca rënj edhe ca errësira shumë të forta të qenies njerëzore. Nga i vjen ky lloj kërkimi ose ky lloj zhbirëlimi i qenies njerëzore Gazmend Lekës? Shiko, piktura ime është njihet se noton pikërisht në këtë lloj ujërash, e kupton? Ka shumë tonalitet të errët, ka shumë kontrast. Luan më shumë me ngjyrat e tokës, sidomos kësaj radhe, për shkak që luan shumë me të kuqet, luan me ndonjë të verdh, që feks ose ndonjë portokalli, luan me të bardha, domon ku kontrastet janë, si më thënë, edhe ngjyrat që përdoren janë ngjyra që zgjidhen në paletë si ngjyrat primitive. Primitivët e shifnin që qielli ishte blu. E kupton? E shifnin që uji është, le të themi, barish, jeshil. Tre ngjyra përdorin ata, të bardhë, të zezë dhe të kuqet. Këto ishin ngjyrat primare të tyre që përdorin. Dhe prandaj janë aq të fuqishme ato pasaj që më vonë shfrytëzoi te Picasso në pikturën e vet, negër ose kubiste më vonë. Por kjo që bëj unë këtu nuk kam ngjyra të cilat janë qellore, domethënë që themi ti ket një blu apo ket një jeshile atje dhe jo, këto janë ngjyra toke, të gjitha. Toke dhe nën toke. Se unë tash po punoj me të gjallë e vdekur ose me të vdekurit të gjallë, domethënë që janë edhe mbi tokë edhe nën tokë. Po e kanë mbaruar jetën e tyre, nuk janë më mes nesh. Kjo është një kujtimi jonë,
Dhe jo më kote kam bërë teke erta. Erta është njërë, do më në shumë e fuqishme në të temi, sepse është njërë, jo njërë. Do më edhe po ta shovësh erta edhe në fizikë, thithë të gjirat njërat brënda, pra në duke të erët, nuk është si e parë dhe që i prejeshton të gjitha njërat, do më në e glabron gjithë shka. Është amon si ajo vrima e zezi e qjellit, e cita thithë edhe dritën brënda, do më nuk të lëshon. Mua më intereson dhe nga pikpame e gjuhës plastike, më intereson dhe që do në gjithë këj kontrastit të kuqeve dhe i të bardave të feksin më mirë në, dhe, mos të feksin në një zonë me ngjyra që tishte piktura, unë do e shkaj për teja saj. Unë do e kapja dhe një element, si dhe le themi në qofë se ngjyra e zezë është jo ngjyrë, ato do e me kapën. Që ajo nuk ishte vërtet, po njerësit trajtojnë në të mënyrë, ato do e të kapja, unë do e shkaj për gardhet, kjo është e gjitha. Sepse në gjithë pikturat që unë kisha bërë deri më sot, më ishte ngritur me, do më si me tërbim, gjithë ajo kreshta e ekspresivitetit, e tensionit, e teksturave, do më ishte ngritur edhe kërkon të një temë, edhe kur mendi këtë temë, e gjitha bashkë, e bërë një sinkron të mirë. Pra ndaj është e tilë. Ju jeni edhe pedagog, dua t'ju bëj një pyetje, se si e shikoni dhe të ardhmen ose të tashmen, a kemi studentë talentuar ose piktorë të talentuar në Shqipëri? E kam fjalën që kanë një lloj talenti që mund të bëhen, le të themi, gazment leka i ardhshëm ose piktorë të tjerë të ardhshëm. Shqipëria vuan se ka shumë talente. Në të gjitha fushat, Shqipëria ka talente. Po, marrin ke piktura. Sigurisht që neve çdo vit neve nxjerrim nga akademia, nxjerrim 70 artistë figurativ, që më disë atyre, mund të ketë 3-4 piktorë, që nga viti parë që unë japë atyre, janë të mrekullueshëm, janë, kanë dank të njëriu që është realiteti, përse i këthen, në këtonë i këthen asgjë. Mua më vjen shumë keq kur shoh student në rrugë, shumë dhe ai kanë ndruar pozicion për piktorë të mirë, flasë. Nuk flas për një student si cilësh mesatar. Normal, ai pastaj jeton si që lyen ose është kameraman, do të gjen një punë të tillë, do të thonë që të kesh një kameraman, që ti kamerua ka adminë artëve, nuk është pak. E kupton se ka syri xham, e kupton për inkuadrimin e tyre atyre. Ose kur vjen dikush të dekoron shtëpi, kur ka bërë një akademi arti, sigurisht që është i kualifikuar në atë. Po unë po flas për pikturë, skulptor. Kështu që rrjeti galerive këtu është mizeri, këtu s'ka galeri. Do kjo është nga galerit më të mira. Sigurisht është galeria Kalosh, galeria e Tiranës, galeria këtu e Valikoçit etj. Ka disa galeri të vogla, ti s'ke galeri kombëtare. Ti nuk ka galeri kombëtare. Ti të mundën edhe 10 të tjera të galerisë. Po blerësit, ti ke artistët që do të ekspozojnë edhe po thuaj se nuk shesin varë. E kupton sepse ka dhe një lloj mpirje. Ai tjetri edhe do të mbijetojë. E kupton se nuk është kollajër të nxjerrësh ti nga xhepi, ti ai ish familje të blesh një pikturë ti. Do të ngjë duket si Don Kishotizëm. Pamërsisht që është një ushqim shumë i mirë për njeriu. Por dua të them ka një mingarkes, ka një tepric, domon me talente. E kupton? Por realiteti e bën që mos jetë tokë e mirë me humus që të mbin. Duhet të kesh një tokë të mirë për humusi. Edhe pse bie erë, dhe të bie erë, po ti atje e mbjell atë zhurditën. Kështu që edhe janë piktor të cilësisë shumë të lartë, e kupton? Nuk po them për nga ana mjeshtrore, por që janë shumë të mirë, e kupton? Që edhe po shkojnë për ekspozitat jashtë kanë marrë çmime, nuk kanë qenë nderuar, që bëjnë, do të thotë normal është edhe bota kështu është, nuk është të shqipshojë më. Pamërsisht që ata, si me thënë, kanë një probabilitet shumë madhe, popullsi e madhe, janë 20 milion, 30 milione, me miliarda, e kupton, ne, popullsi e vogël, ne jemi 1 milion e gjysmë, jemi të që kemi ngjerë në Shqipëri. E kupton, dhe po mos menaxhohet kjo. Kam frikë se këtu, pastaj, unë dikur e kam qenë krim kombëtar. Po së ndërtosh një plan, një master plan për kulturën, për Shqipërinë, për artin, për pikturën, unë qenë krim kombëtar. Se s'ke si një qënë, që të gjurë? Unë për të të shkojë të të vrasi me thikë. Po ti ke artistë të tërë, përësi nuk ekspozojnë të të. Mbajnë rrallë, tuk e galerie për të hapur ekspozit, se ti s'ke galerie, po mirë, të kalonë mëndi aty, po pëse nuk e bëti këtë gjë. Kështu që unë për këtë jam shumë shqetësuar. Sa janë akademi, jam japi maksimumin. E kupton që unë i kam kolegë ata nesë, unë nuk jam profesori i me kollarë që mbaj distancë me ta, unë i kam kolegë, a i nesë do vinë ekspozitë pranë meje, mund marri çmim parë dhe mund mos parë çmim fare, kjo nuk do të thotë asgjë. E kupton, kështu që kjo lloj përplasje midis kualitetit të farës,
Po të në shumë fare në një magazin kalbet, jep lakështiri një tjetën dhe kalb, ja humba të esensë dhe në, e të mirit. Çfarë duhet të presim pas kësaj ekspozite nga Gazment Liga? Cilat janë projekte që ka në dorë? Po, nuk di çfarë them, gjithmonë jam si utuar, jam si në ndër ku mbaroi ekspozita, sepse nxitoj që do bëja të tjetër. Unë kam të përditshme, kjo është punë e përditshme, nuk është se unë do të bëj një. Po spata për të bërë një me ten, normale, mund të bëj një tjetër, kupton? I them edhe ti me shojë, se shpesh herë me shojë thotë, i them unë çka kemi sot për drek, kemi të mbetur, thotë. E kupton? Që unë të mbetur ato që kanë dje, për dje. Edhe unë ndofta mund ta bëj me të mbetur. Këtë. Por kam diçka. Kam një cikë me visatimesh, që kam. Kam në një 2-3 tema tjera, të cilët akoma i kam në pamin nebuloze, akoma nuk janë krijuar dijetë dhe planetet për ta strukturuar. Qo, nuk e di. Do filloj punën, të ashtë me ta mbilë sot ekspozitën, o përse filloj punën në tjime, normale, në studio.